policinë e Kosovës. I ka qu në zona krize, i ka qu me këpucat verës, e me këmishat verës, e shkon mbledh ushqime në për restorante, po kjo është tërë. Në vendet normale, kjo ministër ishtë dashë më shku në shpër këtë fotografi që i ka qu. Konsiderani se ka rrezik edhe për tu helmu, dhe risa ushqeje në formë jo zyrtare? Absolutisht po, edhe kjo është e mundër. Dhe më thonë, ta thashë edhe njerë, në tanë aspektet, nga higjena, nga mënyra poshtruse se i ekspozon, ku është digniteti i tyne, ku është morali i policisë sot? Me këtë fotografi, që ka dashë, me thonë, a e keni pyth? Do të apysim për që se vjenë në studio. Jo, nuk mund t'i zeni, sepse ata i keni t'pa mundur sot i meni, sepse ata kanë frikë të valafaquen me të vërtetën. Po vim. Por në rëthona normale, këj minister ishtë dashë shkojnë shpe, për këtë fotografi. Kjo fotografi është skandal. Kjo fotografi është skandal se si ekspozon policinë e Kosovës. Vetëm për këtë fotografi, thuan e se do duhet i dërheqër së feshla? Kjo është kulmi. Ne që tri herë radhazi, e kemi, është ftu, në vërtejt, e ka ftu Komisioni për Qeshtjet Mbrojtjes e Sigurisë. Tri herë radhazi, e ka ftu mbledhjen për të votu nisë, ose për shqyrtu nisë me legislative që është për pensionet e policive. E kam bojkotu deputetet e vetëvendosjes e të listës guxa. Prandaj, këta duhet të trajtojnë me ligje, me regulore, me rritjet paga, me sigurime shëndetsore, me gjitha tjerat, e jotit që qasën këtë mënyrë. Thashe dhe njerë, për të fundmit herë, po thamë, kë minister dhe duhet që kënë të nëshpe. Oke, sërim, naturisht me i detajuar dhe të këti reagimi që mori vëmendje të madhe, por në qëfar nivelli është rëziku për policët nga jo që mund të thua një kundrejt dhe pozicionit që keni si kërëtare Komisionit për mbikëqyrë në AKI-së, pasi në këtë pjesë raportohet edhe për prezencë të shtuar të grupeve të dyshimta kriminale serbo-ruse, pra në qëfar nivelli është siguria në këtë aspekt andej për qytetarët, fillimisht, pasi ka shumë qytetarët edhe shqiptarë edhe serbë, por dhe për forca tona të sigurisë, në base më pak gajlim për këfurin, pas janë më të armatosur, por sidomos për policët, që disa janë më të armatosur, disa janë dhe kështu në patrullime të zakonshme. Drenë, mas fare po folim për qytetarë të Republikës Kosovës, që janë atje qofshin serb, qofshin shqiptarë. A di që ka do të thotë të erë mbramja edhe me nxesit t'i gjej me pa fjetur, t'i baroje, me njën invesh në krasë e kur po kërset, ose që ka pëndohë. Ata njerëz janë të traumatizuar atje. Është letë me shku atje, mi bo një fotografie me orë ti këtu në Prishtinë, me najtë shlirë edhe më smetani, hisë që ka pëndohet atje. Nëse ti je që atë shtrim shkërri atje me ata në shpijat aty, në ku po flajnë ata, me qatë frikë. Me qatë frikë, me qatë merë. Po jo, shko dilë ti, banë një fotografie si jafë kequ një kese bukë atje,